Diçka që kam pëlqej, sidomos në parathonje, u përmen Sarajeva, u përmen Bosna, një frymëzim i cili vjen prej atje, sidomos në përkujtimin e viktimave. Ndryshe prej Kosovës, në shumicën e vendeve përkujtohen, në shumicën e raste përkujtohen viktimat. Këtu ndryshon në Kosovë, apo jo? Po, në Kosovë ndryshon shumë radikalisht, domethënë një disrespekt. Pse kjo? Sepse... Cili e ndryshimi? Kjo është... O mendësia? Unë e menoj që është një... Kështu se që në Bosnjë-Hercegovinë prej 10 vranëve, 6 në kundërshtar, 4 në kundë civil. Dhe me thonë është 6 me 4. Në Kosovë është 9 civil, 1 ushtar. Dhe me thonë, Bosnia një dekadë mas luftës, në vitin 2005-2006, e ka përfundu procesin e regjistrimit të viktimave krejtë, cilën e ka udhëheq Mirsad Tokaqa, edhe u kry. Kosova sot 25 vjetë mas nuk e din sakt se sa njerëz ju ka ndra. Na që kemi, dhe me thonë është vësht një list prej një organizante jo qeveritare me Selim Beograd, Fondit për Drejten Humanitare, një projekt Kosovë Memory Book, i cili e ka bu një regjistrim që hala ka vend për plëtsime, për përmërsim, dhe me thonë 25 vjetë mas nësi kemi regjistru njerës të evra. Dhe të tëtë, në Beograd, në këtë organizatë, Natasha Kandic, plitet për 10.333 civil. Civil të vram, luftin e civil të vram. 1989, pa ja ka përfshje dhe vitin. Si ka mundësi që një teritorë si ose Serbia ta dhe një numër t'ilë, edhe na mos kemi diçka t'ilë. Kjo është edhe njëra që shqibojmë, ne po njëra që... Sëtë për sëtë? Po njëra që shqibojmë punkt nga krejt për 25 vetë. Gjithë që ka e bojmë qështu, e bojmë si përfatsisht, e bojmë shkele shkodë, dhe me thonë, edhe kjo është, ashtë ti ki këtu për shambull për 25 vetë, për dalim për i Bosnjë-Hercegovinës, për shka unë jëmë frimzu për me bëhë këtë liber, tu ki përkujtim vetëm të atyune që kanë luftu. Nuk ka përkujtim që ata du të me u përkujtu, pa dyshim, sepse ata kanë dhënë matë shtrajtën e tyune që është jeta për lirinë dhe pavarësinë e këti veni. Kjo është shumë regullë. Mirë po me i neglizhu kështu komplet viktimat, kjo mu më duket absurd.